Ramambas largimit të detyruar nga faktori ndërkombëtar të saj mjetajirit, është munduar të gjejë një zgjidhje, me sa duket edhe për shkak të marrëdhënieve me faktorët e tjera, besoj me Gramoz Ruçin, është detyruar të vendosi gjafën në krye të Ministrisë Brendshme. Mendoj që gjafa e ka pasur për krahin e amerikanëve gjithë kjo kohë, e ka treguar, ka pasur edhe për krahin e gjermanëve gjithë kjo kohë, e ka treguar. Përplasja me Sajmir Tahirit dhe Fatmir Xhafajt ishte lidhur fort me kryebashkiakun Veliaj dhe të gjithë sherret të çoni në një drejtim, atë të kontrollit të Partisë Socialiste, pasi ta dorëzoi Edi Rama. Njësoj si me komunistët, Nanon, Majkon, Ruçin dhe Ramën, tashmë Xhafaj do të ngjitej pas kryebashkiakut Erjon Veliaj, pasi besonte fort se mund të ishte lideri i së ardhmes në Partinë Socialiste. Miqësia Xhafaj Veliaj ishte edhe në nivel familjar. Dhëndri i Xhafajt, Zoti Ditjon Baboçi, i cili është i fejuar i vajzës, punon si drejtor i urbanistikës në Bashkinë e Tiranës. Me të marrë Ministrinë e Brendshme, Xhafaj do të shkërmojë te klanin e Tahirit. Fillimisht, ai sulmon thuajse hapur Tahirin, kur thotë se kanabisi ishte një fenomen që mori për masa masive dhe roli policisë ishte i dyshimt. Edi Rama në fillim parlamentit i falenderoi për kontributin opozitar, ndërsa pasardhësi im detyrë me akuzat për policinë e kriminalizuar ja kaloi dhe Saliut dhe Lulit. Ministri i Brendshëm numëron bandat në televizor, një tmerr që të largohesh e të marrësh valixhen. Më vonë, në media, rrodhi dosja Abilaj, ku implikon të ish ministrin e Brendshëm në trafikun e drogës. Zërat ishin se Fatmir Xhafaj e kishte dorëzuar me dorën e tij këtë dosje tek një media. Xhafaj kishte kapur majën, ishte numri 2 i pushtetit të Ramës. Bashk me karrierën politike, po rriteshin edhe financat e familjarëve të tij.